Po cila është motra dhe vlezër, aleluja, porosia e Zotit Jezus Krisht për të gjitha ta që i thiri. Dhe duke ndenjur bashkë me ta, thot, i urdhëroi që të mos largoheshin nga Jeruzalemi. Ishte urdhër motra dhe vlezër nga Jezus Krishti për të gjithë ata që ndiqnin Jezus Krishtin. Të mos largoheshin nga Jeruzalemi. Por të prisnin premtimin e atit që tha ai e keni dëgjuar nga unë. Do rini të bashkuar dhe do prisni premtimin. Dhe premtimi motra dhe vlezër ishte unë do të shkoj tek ati, nuk do t'ju lë vetëm, por do t'ju dërgoj ngushëlluesin, frymën e shenjtë, ai do të jetë përgjithmonë me ju. Ai do t'ju drejtojë. Ai do t'ju zbulojë. E falenderojmë Perëndin. Ai do të jetë përgjithmonë në ju, thot Zoti. Ky ishte urdhri që dha Jezus Krishti dishepujve. Dhe thotë, ju do merrni fuqi, prandaj Zoti i urdhroi të mos shpërndaheshin. Sepse ju do merrni fuqi kur fryma e shenjtë do të vijë në ju. Dhe do të bëheni dëshmitarët e mi në Jeruzalem dhe në gjithë Judenë, në Samari dhe deri në skajin e Dheut. Vetëm kur të merrni frymën e shenjtë, ju do jeni dëshmitarët e mi. Do me thënë, ju do dëshmoni për mua. Nuk mu të benin motra dhe vlezër këta, këtë dëshmi më përpara, pa frymën e shenjtë. Zoti urdhëroi, rini të bashkuar dhe prisni derisa të vijë fryma e shenjtë. Nuk mund ta bënin dot më përpara motra dhe vlezër, aleluja. Pa u mbushur me frymën e shenjtë, nuk mundet motra dhe vlezër, aleluja, që njeriu të ecë me perëndishmëri. Është tjetër dëshirë dhe është tjetër fuqi. Të gjithë jemi dëshmitarë të dëshirës të madhe që kishte Pietri, që ishte dëshmitari të gjitha mrekullive, motra dhe vlezër, që kishte bërë Jezus Krishti, se sa fuqi kishte për të bërë atë që deshte. Unë s'kam për të ndarë kur nga ty, i tha Jezus Krishti. Dhe Jezus Krishti i tha, ti tha sot, tha, pa kënduar gjeli tre erë, do më mohosh, i tha. E imaginoni, për çfarë arsye është e domosdoshme fryma e Perëndisë në besimtari. Besimtari, motra dhe vlezër, nuk ka fuqi për të bërë vullnetin e Perëndisë nëse fryma e shenjtë nuk është në ta. Nuk mjafton dëshira, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk mjafton njohuria. Këtu ishte urdhërimi, prisni deri sa të vijë fryma e shenjtë mbi ju dhe atëherë ju do të bëheni dëshmitarët e mi. Të dëshmosh për Jezus Krishtin, motra ime, është rruga e ngushtë. Të flasësh për emër të Zotit, motra dhe vlezër, aleluja, në këtë botë të çturur, është rruga e ngushtë. Pse? Sepse njerëzit do të të shajnë. Njerëzit nuk do të pranojnë të vërtetën. Njerëzit nuk do të pranojnë dritën. Sepse veprat e tyre janë të mbrëmshta, thotë Zotit. Prandaj nuk e pranuan dritën njerëzit. Drita erdi, thotë. Dhe ata nuk e pranuan. Është rrugë e ngushtë, por thot, ju do të bëni këtë gjë, dhe që të bësh vullnetin e Perëndisë, vlezër, duhet të jesh i mbushur plot në frymë. Nuk mundet vetë,
Prandaj them, nuk mjafton dëshira, nuk mjafton dhe njohuria, motra dhe vlezër, pa fuqi. Është kaq shumë e domosdoshme, lavdi e emrit të shenjtë. Dhe këtu thot, atëherë ju do të bëni dëshmitarët e mi, thot, në Jeruzalem, në gjithë Judenë, në Samari, dhe deri në skajnë e dheut. Vetëm atëherë do të shpërndahet fjala e Perëndisë. Në përmjet udhëheqjes nga fryma e shenjtë. E falenderojmë Perëndin. Shikoni motra dhe vlezër, kur u thirr apostulli Paul, nga Jezus Krishti, filloi një rrugë tjetër apostulli Paul, motra dhe vlezër. Nuk ishte me ai që ishte më përpara Sauli, që e shoqëronin motra dhe vlezër dhe përndiqte të krishterët. Nuk ishte me ai motra dhe vlezër, aleluja, që nderoi nga farisejtë, por ishte njeriu që përndiqej nga të vetët. Përndiqej nga të vetët, nga farisejtë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe çfarë shohim në jetën e tij, krejt ndryshe nga ç'ishte më përpara. Filloi rruga e ngushtë në te. Filluan përndjekje, botra dhe vlezër, aleluja, por njëkohësisht shpëtoheshin njerëz. Shpëtoheshin njerëz dhe gëzimi i njeriu të krishter, motra dhe vlezër, është jo mirëqenja që ai kishte e la. Por kush ishte gëzimi i tij? Gëzimi i tij ishte ju jeni kurora ime. Ju jeni gëzimi im. Dhe interesohej për të gjithë ata që kishin pranuar Krishtin dhe nga burgu, motra dhe vlezër, aleluja. Që si shkonte jeta e tyre e krishtere. Dhe ju dërgonte porosi. Në burg ishte, motra dhe vlezër, ku janë shkruar të gjitha letrat e tij. E falenderoj Perëndin. Dhe thoshte gëzoni, gjithmonë gëzoni. Ky ishte dhe gëzimi i tij, motra dhe vlezër, aleluja, që njerëzit të shpëtoheshin. Pavarësisht se si kalonte në që rrugë kalonte, vlezër. Dhe Zoti tha, edhe ju do të kaloni në këtë rrugë. Është e ngushtë, motra dhe vlezër, aleluja, por të jep jetë të përjetshme rruga e ngushtë. Nuk mundet, motra dhe vlezër, të shohim edhe dëshirat tona në këtë botë që të kalojmë mirë, edhe të bëhet vullneti i Perëndisë. Nuk mundet, motra dhe vlezër, nuk ju shërben dot të dy zotrinve. Nëse kemi pranuar Krishtin, kemi pranuar të vdesim me te, motra dhe vlezër, aleluja, por dhe të ringjallemi me te, dhe të trashëgojmë me te, e kemi pranuar, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe çdo njeri që trishtohet në këtë rrugë, motra dhe vlezër, nuk është mirë, nuk ka kuptuar përse është thirrur, nuk ka kuptuar përse erdhi Jezus Krishti në këtë botë, motra dhe vlezër, aleluja. Më të mjerët e të mjerëve, thot apostulli Paul, do të jemi nëse Jezus Krishtin e duam vetëm për të qenë mirë në këtë botë. Jo, motra dhe vlezër, aleluja. Jezus Krishti erdhi dhe tha, mbretëria ime nuk është nga këtu. Nuk është nga këta, motra dhe vlezër, ashtu si shikni ju. Mbretëria ime është tjetër, nga diku tjetër vjen, motra dhe vlezër, aleluja. Unë kam ardhur të dëshmoj për jetën e përjetshme, për mbretërinë e Perëndisë. Lavdi e emrit të shenjtë. Dhe atëherë ata u kthyen në Jeruzalem, nga mali që quhet i Ullinjve, që është afër Jeruzalemit, sa një ecje së shtunës. U kthyen, thot, motra dhe vlezër, nga vendi ku panë që Jezus Krishti do të ngjitej lartë, dhe shkuan, thot, në Jeruzalem, 4 orë larg, thot, motra dhe vlezër, aleluja, ishte ecje së shtunës, me ligjin e Mojsiut, motra dhe vlezër, lejoheshin ditën e shtunë të ecnin vetëm 4 orë. Lavdi emrit të shenjtë. Pra dhe thot, sa një ecje e së shtunës, kaq larg ishte vendi ku ata umblodhën, thot.
dhe si u kthyen në qytet, u ngjitën në sallën e sipërme. Në këtë sallë, motra dhe vlezër, aleluja, ku ishte Jezus Krishti dhe engri, motra dhe vlezër, aleluja, pashkën. Në sallën e sipërme, thotë, lavdi emrit shenjtë. Dhe thotë, aty rinin Pietri, Jakobi, Gjoni, Andrea, Filipi dhe Thomai, Bartolomeo dhe Mateu, Jakobi i Alfeut dhe Simon Zelçmi dhe Juda i Jakobit. Të gjithë këta, vlezër, ngulmonin. Çfarë benin të mbledhur të gjithë bashkë në një vend, motra dhe vlezër? Ngulmonin në lutje. Ishin në lutje, motra dhe vlezër, aleluja. Për të marrë premtimin që Zoti ju tha. Në një mendje të vetme, të gjithë bashkë, në një mendje, një kërkesë, motra dhe vlezër, aleluja, në lutje dhe përgjërim, duke ju lutur Perëndis, duke ju përgjëruar Zotit, motra dhe vlezër, aleluja, që të kemi nevojë. Në lutje kërkojmë, motra dhe vlezër, aleluja, praninë e Zotit. I përgjërojmë i Perëndisë për të qenë Zoti në jetën tonë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ai na premtoi që unë nuk kam për të të braktisur kurrë, thotë Zoti. E falenderojmë Zotin. Ky është Zoti ynë, motra dhe vlezër. Nuk kam për të të braktisur kurrë. Jam me ty, thot Zoti. Por ama, qëndron mua, thot Zoti. Duhet të qëndrojmë, motra dhe vlezër, aleluja, që fryma e Perëndis të veproj në ne. Dhe kur vepron Zoti në ne, fryma e Perëndis në ne, motra dhe vlezër, aleluja, atëherë njeriu ka gëzim. Në çdo situatë që të ndodhet, ka gëzim, pse fryma e Perëndis është ngushëlluesi yt. Ai të thot të dua bija ime, biri im. Për ty erdha u flijova. Kush flet, motra dhe vlezër? Zoti flet. Fryma e Perëndis, motra dhe vlezër, aleluja, që banon brenda teje. Dhe ti ndihesh i mrekulluar. Çdo njeri, motra dhe vlezër, aleluja, që e dëgjon këtë zë. Dhe ky zë është i vërtetë. Dhe ky zë flet, motra dhe vlezër, aleluja, në çdo njeri që e pret Zotin. Që ri, motra dhe vlezër, dhe pret fryma e Perëndis të flasë. Si mundet, motra dhe vlezër, aleluja, të flasë? Edhe unë e kisha këtë pikpyetje, motra, mund të flasë Perëndia, thosha unë? Perëndia është në qiell, si mund të më flasë mua këtu në tokë? Dhe Zoti kishte përgatitur rrugën që unë vërtet të dëgjonja zërin e Perëndis. Dhe Zoti vërtet, motra dhe vlezër, aleluja, në momentet e mia më të vështira të jetës time, ka ardhur dhe më ka folur biri im. Dhe duke parë kush më foli, asnjëri nuk ishte. Zë dëgjova, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Është i gjallë Zoti. Flet Zoti, vlezër, aleluja. Lavdi emrit të Shenjtë. Dhe këta ngulmonin në një mendje të gjithë bashkë me gjithë familjet e tyre, thot. Dhe ata ishin 120 veta, thot, motra dhe vlezër, të mbledhur për të pritur ardhjen e frymës shajnë. Dhe çfarë ndodhi, motra dhe vlezër, aleluja? Do të shohim në kapitullin e dytë në Veprat e Apostujve. Po lexojmë, motra dhe vlezër, aleluja, nga fillimi kapitulli 2. Kur erdhi dita e rëshajave, ata ishin të gjithë bashkë në një mendje të vetme në të njëjtin vend. Që nga momenti, thot, motra dhe vlezër, aleluja, që Jezus Krishti u ngjit lart në qiell dhe ju dha urdhër që të rinin bashkë dhe të mos largoheshin nga Jeruzalemi, këtu fjala na thot, ata ishin bashkë në një mendje të vetme, thot, motra dhe vlezër, aleluja.
Dhe në të njëjtin vend, në të njëjtin vend, kishë, do të thotë motra dhe vlezër, aleluja, të mbledhur bashkë në një vend. Jo të shpërndarë, motra dhe vlezër. Nuk është kisha e shpërndar një atje, një atje, një atje, motra dhe vlezër. Në të njëjtin vend, ata rinin bashkë dhe prisnin, motra dhe vlezër. Dhe befas nga qielli erdhi një oshtime si ajo e një ere që frym furishëm dhe e mbushi gjithë shtëpinë ku ata porinin. Dhe atyre u dukën gjuhë si prej zjarit të cilat ndajshin dhe zinin vend mbi se cilin prej tyre. Kështu të gjithë u mbushën me frymën e shenjtë dhe filluan të flasin në gjuhë të tjera ashtu si fryma e shenjtë u jepte të shprehej. U mbushën, thot motra dhe vlezër, të gjithë me frymën e shenjtë dhe filluan të flasin në gjuhë të tjera, ashtu si fryma e shenjtë u jepte atyre. Motra dhe vlezër, shpesherë dëgjojmë që jam i mbushur me frymën e shenjtë. Jam i pakëzuar me frymën e shenjtë, thonë motra dhe vlezër, shumë vlezër, shumë njerëz. Mirë po, si ta kuptoj që një njeri, motra dhe vlezër, është i mbushur me frymën e shenjtë. Fjala e Perëndis na i bën të qartë se si mbushen, motra dhe vlezër, njerëzit me frymën e shenjtë. Të zgjedhurit, motra dhe vlezër, aleluja, me frymën e shenjtë. Dhe këtu thotë, ata filluan të flasin, u mbushën me frymën e shenjtë dhe filluan të flasin në gjuhë të tjera. Pse ishte e domosdoshme që të flisnin, motra dhe vlezër, në gjuhë të tjera? Sepse thot të gjitha tje vendi ku ishin mbledhur për të festuar ditën e rëshajave, kishte njerëz, thot motra dhe vlezër, nga të gjitha vendet që ishin mbledhur për të festuar. Dhe thot, por në Jeruzalem banonin disa judej njerëz të perëndishëm nga të gjitha kombet në qiell. Dhe kur u dëgjua kjo ushtime që zbriti fryma e shenjtë, është ushtime, thotë motra dhe vlezër, kur mbushen me frymë të shenjtë. Turma u mblodh dhe u utua. Turma, njerëzit që ishin për jashtë, këta ishin në dhomën e tyre. Njerëzit që ishin mbledhur rreth tyre për të festuar, thot motra dhe vlezër, u mblodhën akoma më shumë, sepse po dëgjonin, motra dhe vlezër, aleluja. Shikoni me vëmendje. Sepse secili nga ata i dëgjonte të flisnin në gjuhën e tyre antare. Ata po dëgjonin, thot motra dhe vlezër, këta njerëz që janë mbledhur bashkë dhe rinë bashkë. Njerëzit për jashtë a i dëgjonin ata që flisnin në gjuhët e tyre. Ata nuk e dinin se çfarë flisnin, por turma i kupton të motra dhe vlezër, aleluja, që ata flisnin, thot, në gjuhët e tyre. Dhe thot këtu, dhe abiteshin dhe mbrekulloheshin dhe i thoshin njëri tjetrit, a nuk janë Galileas këta që flasin? Do me thënë, ne i njohim se kush janë këta që po flasin. Janë Galileas. I njinin edhe jetën e tyre, njinin edhe shkollën e tyre, diturinë e tyre, sepse mi distyre ishin. Mblidheshin vazhdimisht që festonin, motra dhe vlezër, aleluja. Si valë, se cili nga ne i dëgjon që të flasin në gjuhën e vetamtare. Kjo ishte, motra dhe vlezër, që atyre ju bëri përshtypje të madhe. Kjo ishte abi për ta,
dhe mbrekulli motra dhe vlezër, aleluja, sepse thot abiteshin dhe mbrekulloheshin njëkohësisht. Si mund të mbrekullohem motra dhe vlezër, aleluja, unë e di që me gruan kam kaq kohë që jetoj, e di që kjo asnjë gjuhë nuk mund të flasë. Si mundet tani ta dëgjoj që kjo të flasë gjura të tjera? Diçka ka ndodhur motra dhe vlezër. Për abin time dhe për mbrekullim motra dhe vlezër, aleluja, sepse e shoh që flet në gjuhë. Dhe thot, kombet që ishin atje, thot motra dhe vlezër, aleluja, ne pardët, medët, elamitë dhe banor të Mesopotamisë, të Judesë dhe të Kapadokisë, të Pontit dhe të Azisë, të Frigjisë dhe të Pamfilisë, të Egjiptit dhe të pjesëve të Libisë për balë Kirenës, dhe ne të ardhur nga Roma, Judejnë dhe Proselit, Kretas dhe Arabë, i dëgjojmë. Fryma nuk shihet, motra dhe vlezër, aleluja. Ta nuk shikonin frymën. I dëgjojmë të flasin për gjërat e mëdha të Perëndisë në gjuhën tonë. Kjo ishte shenja që i bënte dhe të mrekulloheshin, motra dhe vlezër. Si mundet këta flasin në gjuhën tonë? I dëgjonin në gjuhët e tyre, të kombeve të tyre, që flisnin këta judej. Nuk ishin kretas dhe dëgjonin gjuhën e tyre greke. Por thotë, i dëgjojmë të flasin në gjuhë tonë antare. Këta që nuk dinë, motra dhe vlezër, aleluja, gjuhët tona. Dhe të gjitha biteshin dhe ishin tutuar dhe i thoshin njeri tjetrit, çdo të thot kjo, çfarë po na tregon Perëndia? Çfarë është kjo shenjë që ne po shohim? Çdo të thot kjo që në shpinë time motra po flet në gjuhë të tjera? Çdo të thot kjo që nëna ime u mbush me frymë të shenjtë në këtë moshë dhe po flet në gjuhë të tjera? A bitesh, motra ime, aleluja? Por është mrekulli që po ndodhë që ti të shosh dhe ti japësh lavdi Perëndisë, sepse fryma e shenjtë ka zbritur, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Zotin. Kjo është vepra e Perëndisë. Këtu filloi, motra dhe vlezër, aleluja, vepra e Zotit me frymën e Perëndisë. E falenderojmë Zotin. Me të zgjedhurit e vetë. Kurse të tjerët i përqeshin dhe thoshin këta janë të pirë, më të mbushur me verë, thot motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ne i shikojmë sot kudo, motra dhe vlezër, aleluja. Një pjesë e pranojnë që këta janë të mbushur me frymë të shenjtë, dhe kjo është shenja, si pas fjalës të Perëndisë, që fryma e shenjtë ka zbritur në ta, dhe flasin në gjuhë të panjohura. Të tjerë, thonë motra dhe vlezër, aleluja, këta janë të mbushur me verët. Dhe Pietri u qua në kembë, thot, bashkë me të 11-et, dhe u foli atyre me zë të lartë. Judenjë, edhe ju të gjithë që banoni në Jeruzalem, merrni njoftim për këtë që dëgjoni dhe dëgjoni me vëmendje fjalët e mia. Këta nuk janë të dehur. Siç po mendoni ju, sepse është vetëm ora e tretë e ditës. Por kjo është ajo që ishte thënë në përmjet profetit Joel. Kjo që ju po shikoni, është profetizuar shumë kohë më përpara, thotë motra dhe vlezër, aleluja. Dhe në ditët e fundit do të ndodhë, thotë Perëndia, që unë do të përrap nga fryma ime mbi çdo mish, dhe bijtë tuaj dhe bija tuaja do të profetizojnë. Të rinjtë të tuaj do të shohin vegime dhe të moshuarit tuaj do të shohin endra. Nga ato ditë do të përrap nga fryma ime mbi shërbëtorët e mi dhe mbi shërbëtorët e mia dhe do të profetizojnë. Dhe do të bëjmë mrekulli lartë në qiell dhe shenja poshtë në tokë, gjak, zjarr e avull tymi. Dielli do të kthehet në errësirë dhe ena në gjak, para se të vijë dita e madhe e lavdishme e Zotit.
Kjo ishte profecia që ishte bërë për tërkohën, motra dhe vlezër, aleluja, që do të ndodhë nga ardhja e frymës shenjtë. Çfarë do të ndodhë, thotë motra dhe vlezër, aleluja. Të gjitha këto i thotë në profeci. Dhe do të ndodhë që kushta këtë thirur emrin e Zotit do të shpëtohet. Burat i Izraelit. Dëgjoni këto fjalë, Jezusi Nazareas, njeriu i dëftuar nga Perëndia, ndërju me vepra të fuqishme, me mbrekulli dhe shenja që Perëndia bëri ndërju me anë të tij, siç dhe vetë dini, ai pra, sipas këshillit të caktuar edhe të paranjohur të Perëndis, ju dorzua juve dhe ju e zutë dhe me duart e patë drejtve e goshduat në kryq dhe e vratë. Por Perëndia e ka ringjallur pasi e zgjidhi nga ankthet e vdekjes, sepse nuk ishte e mundur që vdekja ta mbante atë. Në fakt, Davidi thotë për te, e pata vazhdimisht Zotin për para meje. Sepse ai është në të djathtën time, që unë të mosiqem, për këtë u gëzua zemra ime dhe nga zëlloj gjua ime, dhe mishi im do të qëndroj në shpresë, sepse ti nuk do të lësh shpirtin tim në Hades dhe nuk do të lejosh që i shenjë të hytë shohë kalbe. Ti më ke bërë të njohë udhët e jetës, ti do të më mbushësh me gëzim në pranin tënde. Vlezër, mund të thuhet aptas për Davidin patriark, që ai vdiq dhe u varos dhe vari ti është ndër ne dhe në ditët e sotme. Ai pra, duke qenë profet, e dinte se Perëndia i kishte premtuar me betim se nga fryti i belit të ti si pas mishit, do të ngjallet Krishti për të ulur mbi fronin e ti. Dhe duke parashikuar këtë, foli për ringjalljen e Krishtit, duke thënë se shpirti i ti nuk do të lijej në Hades, ishte profeci e bërë për Jezus Krishtin, që shpirti i ti nuk mund të të mban të vdekja të të motra dhe vlezër, aleluja, Hadesi, dhe se mishi i ti nuk do të shikte kalbje, dhe këta kur shkua në varë, nuk gjetë në asgje motra dhe vlezër, kjo ishte profecia që kishte bërë. Këte Jezus pra, Perëndia e ka ringjallur, dhe për këte të gjithë ne jemi dëshmitarë. A i pra duke qenë ingritur në të djathë të Perëndisë, dhe duke marrë nga ati premtimin e frymës së shenjtë, ka përhapur atë që ju tani e shihni dhe e dëgjoni. Ka përhapur frymën e shenjtë. Sepse Davidi nuk është ngritur në qiell, madje ai vetë thotë, Zoti i ka thënë Zotit tim ulu në të djathtën time. Derisa unë t'i vërë miqët e tu si stol të këmbëve të tua. Ta di pra me siguri gjithë shtëpia Izraelit, se atë Jezus që ju e keni kryqëzuar, Perëndia e ka bërë Zot e Krisht. Shikoni motra dhe vlezër, aleluja, se çfarë po ju predikon Pietri. Dhe Pietri, motra dhe vlezër, me fuqi nga Perëndia, me fuqi të frymës së Perëndisë. Këto nuk mund t'i thosh të do të Pietri, motra dhe vlezër, 50 ditë më parë. Nuk mund t'i thosh të motra dhe vlezër, sepse të gjithë jemi dëshmitar të fjalës të Perëndisë, se si Pietri e mohoi Jezus Krishtin. Dhe sot, për para të gjithve, i mbushur në frymë, vërtetohet fjala e Perëndisë. Ju do merë një fuqi kur fryma e shenjtë. Dhe ju do bëheni dëshmitarët e mi kur fryma e shenjtë vinë në ju. Dhe do të shpëndajni në të gjithë botën dhe nuk do të kesh më frikë. Shikoni motra dhe vlezë, sa e rëndësishme është të mbushesh me frymë të shenjtë. Atëherë do të jesh dëshmitar i Jezus Krishtit. Dhe nuk do të kesh më frikë nga asnjë lloj gjeje, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Zotin. Pra dhe vlezër, fjala do të na mësoj sot që çdo njeri që ka pranuar Jezus Krishtin, motra dhe vlezër, aleluja, është e domosdoshme që të mbushet me frymën e shenjtë.
Të kërkojmë Zotit, motra dhe vlezër, aleluja, që fryma e shenjtë të vijë mbi çdo njerin që nuk e ka marrë frymën e shenjtë. Mbi çdo njerin, vlezër, aleluja. Sepse ngatrohen, motra dhe vlezër, shumë vlezër, fryma e shenjtë më shpuri tek Jezus Krishti. Amin. Është e vërtetë, motra dhe vlezër, që fryma e shenjtë vepron në njeriu dhe e shpije tek Jezus Krishti. Lavdi emri të shenjtë. Fryma e Perëndis, Jezus Krishti, a nuk i zgjodhi dishepujt dhe i thiri rreth vetes? I mbajti rreth vetes? Ata ishin me Jezus Krishtin. Por nuk mjaftonte, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk mjaftonte, sepse Jezus Krishti tha, unë vërtet do ik, por nuk duhet jeni vetëm, do t'ju dërgoj frymën e shenjtë, që t'jetë përsëri me ju, që t'ju udhëzoj ju, që t'ju jap fuqi ju, që t'jeni të mbrojtur ju. Ashtu si qishin të mbrojtur me Jezus Krishtin, dhe shikni në mbrekulli, dhe Zoti ju tha, kur ai të vijë në ju, ju do të bëni mbrekulli, motra dhe vlezër, aleluja. Më shumë nga këto që kam bërë unë. Pra da është kaq shumë e rëndësishme që të gjithë motra dhe vlezër, aleluja, të mbushen me frymë të shenjtë. Vërtet fryma e shenjtë i drejton njerëzit të pranojnë në Krishtin, por është e domosdoshme, motra dhe vlezër, që pasi kanë pranuar Krishtin, pasi kanë njohur Krishtin, dhe Krishti ka vepruar në ta, sepse jo në të gjithë vepron, motra dhe vlezër, aleluja, pasi e kanë pranuar Krishtin, dhe Krishti vepron në ta, dhe ne e shohim veprën e Zotit në çdo njeri, motra dhe vlezër, që quhet pastaj rilindje, atëre, motra dhe vlezër, aleluja, kërkojmë nga fryma e Perëndisë të zbresë tek unë, të më mbush me fuqi për të bërë vullnetin e Perëndisë. Për të ecur përpara, motra dhe vlezër, aleluja, dhe të mos kem asnjë lloj drojtje, të mos kem asnjë lloj frike, motra dhe vlezër, të mos ekzistojë në mua asnjë pengesë për të shpallur Jezus Krishtin. Amin. Amin. Zoti ta bekoj këtë fjalë, vlezër. Amin, Zot, aleluja.